Përveç dëshirës së mirë që kam, që Partia Demokratike duhet të jetë e bashkuar, jo për hir të atyre që drejtojnë, po për hir të atyre të cilët janë në antarët e saj që ndjekin në mbrapa në vite, në ditë vështira e sakrifica, dhe që vuajnë sot për jashtimin nga shoqëria për shkak se janë antarë të Partisë Demokratike apo dhe simpatizant e mbështetës së saj. Ky është borxhi i madh që i ka kushdo që është në krye të Partisë Demokratike, qoftë në krye të grupimit foltores, qoftë edhe në krye të Partisë Demokratike zyrtare. Në këtë pikë bashkojmë, atje u mallëngjeva edhe nga fjala e Zotit Lapaj, sepse para ashtu siç e thot Zoti Lapaj, natyrisht që Të ma ka vëngjen pasur dialekti im se të thërret Gjirokastrën. Para ashtu siç e thot Zoti Lapaj, është e vërtet që shtetet kanë bërë luftra, madje shtetet kanë bërë dhe luftra civile dhe me pas luftës civile kanë dalë burra të mençur dhe janë ulur dhe kanë bërë paqen, pa diskutim. Problemi është që pasi është realizuar paqja, ka ndodhur një ndryshim. Ka ndodhur një ndryshim i madh në shoqëritë përkatëse, ka ndodhur një ndryshim i madh midis shteteve ndërluftuese. Pra ka ikur e vjetra dhe në vend të saj ka ardhur diçka e re. Pra pas kaosit ka lindur rendi, ka lindur paqja, ka lindur zhvillimi. Zoti Problemi Beko, t'ju është që bëj një pyetje, nëse do të bëhen primare, ju do të votonit për këto primare? Si antari Partisë Demokratike? Unë dhe isha duke thënë që nëse nuk këndryshon asgjë, pra nëse ne bashkojmë, por moçali i konfliktual që ekziston brenda Partisë Demokratike që ndron atje, sepse dhe që problemi është aty, dhe problemi që na ka ndarë është skapse të afshende dhe zotrinë që janë në studio të skapse të bëjnë si kur nuk ekziston, të e njërojnë, është Sali Berisha. Tani, gjithë shka varet nga sjellja e Sali Berishës, sepse në datën i lëmë të gjitha, edhe si kur të arrojmë që aji e mori partinë demokratikë, do e thënë, është në krye të foltores, duke pretenduar se është kryetari partisë demokratike në përmjet një puçi të mirë organizuar me një dhunë verbale dhe dhunë fizike, duke sharkuar gjitha struktura dhe forumet legjitime të partisë demokratike, pra arsyeneve vetë personale, kjo natyrisht që është një pengesë shumë e madhe. Pse është një pengesë shumë e madhe? Është pengesë shumë e madhe sepse Zoti Berisha pas këtij bashkimi do të marrë edhe më shumë legitimitet për të qenë ai kryetari i Partisë Demokratike.